tëç roj të shkoj Në breg detin ton plot jel Dhe pushimet ti kaloj Bashk me gocën time Ti kteu, kteu për sëri Krim tari, gjysmë shokullore Keja i shkambin e qëtësi Dashnin të Lindi në Shkodër në vitin 1941. Më 1967 përfundon studimet në Akademinë e Arteve në Beograd. Ndërsa 2 vjet më vonë, përfundon edhe studimet postdiplomike, për të vazhduar pastaj me hulumtime rreth artit të Japonisë, ku qëndroi prej vitit 1976 deri në vitin 1978. Gjatë qëndrimit në Japoni, ai pati hapur edhe një ekspozitë, të cilën e quajti Japonia e bukur dhe unë, e ndarë në dy cikle. Atë japonez dhe kosovar. Gjatë studimeve postdiplomike, punoi në Teatrin Popullor të Beogradit si dizajnues, ku krijoi skica të ndryshme për programin e operës, dramës dhe baletit. Një sukses tjetër i madh për profesor Nimanin ka qenë në vitin 1970, kur shtëpia e njohur botuese e Beogradit Arad i ofroi që të ilustrojë dhe formsoj estetikisht kompletin prej 6 veprave të poetit të njohur rus Sergei Jesenin. Punë me të cilën në panairin ndërkombëtar të librit në Beograd fiton shpërblimin botimi më i mirë i vitit. Po ashtu ka shkruar shumë ese e libra për artet pamore. E buzët tona dridhen, dridhen, presin me paduri. Pas studimeve në Beograd, vendosi të kthehet në Kosovë, gjegjësisht në Prishtinë, për të dhënë kontributin e tij dhe bashkë me kolegë të tjerë themelojnë Universitetin e Prishtinës në vitin 1970. Po ashtu është themelues i katedrës së dizajnit grafik në Fakultetin e Arteve të Prishtinës. Shkrisi Nimani është një, mund të them, artist i cili mirret me shumë fusha të artit, ka lindur në Shkodër. Pastaj është vendosur në Prizren, një qytet gjithashtu shumë bukur, shqiptar, pastaj nga Prizreni në Pej, në shkollën e mesme të artit, pastaj në qytet në Beogradit, ku ka kryer studimet dhe magjistraturën, dhe pastaj është vendosur për 2 vjet të tjera për të ulumtuar në fushën e arteve figurative, në Osaka dhe në Tokyo të Japonisë. Që është vërteta, kur vendosa në Prishtinë si pedagog në Fakultetin e Arteve, që atëherë quhej Akademia e Arteve, unë edhe fillova veprimtarinë time artistike shumë intenzive, edhe është një koincidencë që në konkursin mbar Jugoslavë, unë e fitova shpërblimin e parë për logon e Universitetit të Prishtinës, dhe kjo më bën një knasi shumë të madhe. Pastaj në konkurset tjera, gjithashtu i bëra logot për Kosova Filmin, për Grand Hotelin Prishtina, dhe shumë e shumë të tjera. Me duket pak e vështirë që unë të flasë për veprimtarin time. Unë natyrisht nuk po flasë për cilësinë, sepse gjitho autor e kryon veprën me dëshiren matë madhe që ja gjithë mund të delë ma e mira. Nga, dhe më thonë, radiusi i veprimtarisë të ti, në studion e ti, por nga njerë me ndonë edhe më gjëra, i ka dëshirë që në ambientin e vetë të jetë në ndonjë ekspozit, në ndonjë konkurs, gjithmonë të ndonë që të fitoj vendin e parë, që është gjërë shumë e bukur.
Por natyrisht jeta edhe krijimtaria nuk varet vetëm prej shpërblimeve, apo spaku nuk është me rëndësi që shpërblimet jetë në rend të parë. Krijuesi krijon për kënaqësinë e tij dhe veprat e tij janë për të komunikuar me vështruesin. Dhe nëse vështruesit, ata të cilët e shikojnë veprën e një artisti, nëse ata e pëlqejnë atë, është shpërblimi më i madh për krijuesin. Por nga eksperienca ime unë mirëm si thash më lart me disa fusha. Jam marrë me përkthime për arsye se më kanë pëlqyer shumë poetët botërorë. Më ka pëlqyer Carl Sandburgu, poeti i njohur amerikan. E kam ilustruar edhe Garcia Lorcën, gjithashtu Jeseninin në nivelin jugoslav. E kam përkthyer Rabindranath Tagorën. Pastaj Jacques Prévertin e të tjerë, me që poezia më pëlqen shumë, edhe për një artist figurativ është shumë e rëndësi, sepse na zakonisht mire me inspirohemi me tekstet e bukura, të cilat janë filozofike, kanë metaforat e bukura, të cilat mund të shëndrohen, të transliterohen nga verbalja në vizuale. Lindja djelit një moni. Përveç dizajnit, profesor Nimanin gjeneratat e vjetra e kujtojnë edhe si kantautor shumë të suksesshëm dhe si fitues i shumë çmimeve në akordet e Kosovës. Pastaj unë jam marrë edhe me muzikë. Normal, isha i ri dhe gjatë studimeve në Beograd, filluan edhe të mbahen akordet e Kosovës, ishte viti 1963. Dhe unë me melodin time të cilën e komponova, shkrua tekstin dhe vetë e këndova e zura vendin e parë të publikut. Dhe pastaj me rend punova, komponova dhe incizova për një 20 vjetë, por ka 30 vjetë që nuk mire ma me muzikë. Apoj, është e vërtet që unë tashmë 30 vjetë nuk kam kënduar. Por me që po insiston Ana, unë do të këndoj një këngë e cila është aktuale edhe sot, me që jam edhe profesor ende në Fakultetin e Arteve të Universitetit AB, dhe ka të bëj me studentet. Dhe melodia ime e partë, e cila e kam kënduar në akorde, pra ishte Studenti dhe Dashuria, dhe mendoj që është edhe sot aktuale, edhe ajo fillonte. Prej mësimit fakultetit, i raskapitu njëm nga i herë, por kur shtrijet mu zgu parë, unë dëshroj diku me dalë. E kështu të tjera të tjera. Gjatë viteve të 80-ta, në Kroaci botohet përkthimi poezisë njohur japoneze 100 haiku, i cili me njëherë shitet në mbi 2000 kopje dhe bëhet bestseller i kohës. Deri sa unë po studioja në Beograd, ishte shpall një konkurs gjithë Jugoslav, ku shteti japonez, qeveria japoneze, pra Mombushe, ishte një bursë dy vjeçare, dhe unë nuk disha për atë mirë, po Indiri Ali Hadri, historian i madhë, me tha të konkuroj. Për arsye se tha, kanë konkuruar dy kosovarë, po nuk kanë mund të marrin. Dhe unë konkurova dhe fitova atë bursë dhe shkova në Japoni. Natyrisht, kultura japoneze është e jashtëzakonshme, nuk kemi vend bisedojmë tash për atë, por mu më pëlqente piktura japoneze, historia japoneze, grafika japoneze, dhe sidomos haiku japonez. Haiku në japonez unë e kishta njohur edhe ma herët, pare se të shkoja në Japoni. Por atje unë njofta shumë mirë me që i vizitova piktoret kryesor, dhe me thanë të Japonisë të shekullit 16, 17, 18, se kjo poezi ka filluar të shkruat në atë kohë dhe është shkruar në tri vargje. Pra janë tri vargje dhe 17 rokje. Dhe me thanë, vargo i pare ka 7 rokje, i dyti 5 dhe i treti 7. Që i bojnë 17 roke. Edhe është një poezi shumë filozofike, është meditive, është pakës e erët, me që në fillim, dhe me thonë, kanë shkruar edhe murgjit. Por në fillet,
e para kanë qenë letra dashunie të gejshave, të vajzave, dhe janë shkruar në stilin jo në kanji japones, por në hiragana dhe katakana, janë dy stile, dy alfabetet të tjera. Po, është shumë interesant që mu më ka qëlluar, ka dhe është fati, apo gjendja jo në Kosovë, me gjitha të kemi qenë në hapsirën në Kosovës, para 30-40 vjetësh, kemi qenë jo ma shumë se 600.000 banorë, sot jemi 2 milion, edhe atë botë nuk kemi pa shumë artistë. Dhe mu më ka qëlluar që gjatë jetësime të ilustroj tri abetare, që është një gja shumë unikale, është e pamundur. Abetaren e parë, si e përmendet, e ilustrova për ja 6 muaj, ishte abetarja e Mehmet Gjevori të Ndjerit, një pedagogu shumë të madhë shqiptar, edhe më patë marë shumë kohë, për asysh aty duhen me qindra ilustrime, duhet kaligrafia, thyre grafike, dhe kam qenë i lumtur që fëmijët tanë e kanë përdorë atë abetare. Pastaj e dyta ishte abetarja të cilën e përpiloj tekstin para, besoj, 7-8 vjetëve, ishte konkursin barkomtar dhe të dytin Qamil Batali, i Ndjeri, a e fitoj dhe libri shkollor kërkoj që unë të ilustroj atë abetare. Dhe të tretën, mora pjesë në konkursin, konkursi i cili u botua para 3-4 vjetësh, dhe unë abetarja ime i ishte anonime, apo jo, autorët ishin anonim, e unë e shkruva për herë parë edhe tekstin abetares, e ilustrova, e theva grafikisht, edhe kaligrafin, edhe ajo hyrin mesin e dy, por nuk u botua, mendoj ministri arsimit, pa që vitin tjetër të botohet, për më nuk isha ma interesuar dhe e kam menë si prototip. Sot, edhe pse 72 vjeçar, ai vazhdon të punoj. Së fundi, ka realizuar 12 dokumentar për personalitetet të ndryshme, përfshirë edhe Dritroa Gollin. Pas tërë këtyre sukseseve dhe të arriturave në sferën e dizajnit, vjen edhe momenti më i ndritur në karrierën e tij. Ati i u besua detyra ta shkruaj deklaratën e pavarësisë së Kosovës, të shpallur më 17 shkurt të vitit 2008. Ftesa për këtë moment historik, profesor Nimanit i erdhi nga qeveria e Kosovës një javë para shpalljes së pavarësisë. Mendoj se armiku im kryesor, nëse mund të them, apo çdo artisti, në këto raste, në këto rrethana do të ishte hapësira shumë e vogël kohore për ta kryer një detyrë aq të vështirë siç ishte kaligrafimi i deklaratës së pavarësisë së Kosovës. Unë në fillim patë menduar që do të jetë një faqe A4, dhe do të me ipet një hapësirë kohore prej 3 deri një javë. 3 ditë deri në një javë. 3 deri 7 ditë apo jo. Por atë ditë kur e mora tekstin, kur me ftuan të shkoj në zyrat e qeverisë së Kosovës, atëherë e bashkë që teksti për befasin time më të madhe ishte mbi 3 faqe A4. Dhe unë frikova shumë, se si është e mundur që ato tri faqe të komponohen me një hapsirë në një pergament, lekur pra kafshe, e cila ishte në formatin diku B2 apo A2, 50 me 70-75, dhe u frikësova shumë, por me që isha marrë dy pergamena, kisha një rezervë që ta komponoj që edhe në pjesën tjetër të përfshihet i tërë teksti dhe që do mos kur me tërguan se aty do të nënshkruan edhe 120 parlamentar. Atëherë në këto dy hapsira dhe pergamen, u deshtë në një të tretën e hapsires, pra horizontale, të sigurohet vendi për nënshkrimet dhe lijenën edhe në tjetër.
dhe un nga ora diku 12 e mes natës, do të ka qenë data 16 shkurt, më desh që se pari ta komponoj këtë tekstin. Nësa shumë rëndësi të komponohet këtë tekstin. Tekstin komponohet me një dy hapësira letrash, letrë mund me qenë thjesht, të tregohet sa kanë me qenë në masit e shkronjave, me se unë i kisha 3 kaligraf, titulli e ka një masimat male, pas të e nën titulli, edhe fillon teksti. Edhe me që e komponova të tekstin, atëherë unë mendova që ta shkruaj saksisht dhe bukur. Por me që arrita që mrenda këtën e 16 orëve deri të nesërmen, pra dita e djel, deri në ora 15 në ora 3, 15 minuta në ora 3. Tango de liber, tango de mur. Këto janë disa nga imazhet e 5 vjetëve më parë, më 16 shkurt, një ditë para si të shpallej pavarësia e Kosovës. Unë mendoj për fund me që jemi në 5 vjetorin, është një arritur shumë e madhe, e është një jubilej, sa do që është i vogël, për ne është shumë i madhe. Mendoj që ne duhet me gjithate, kur po themi me gjithate, për kundër këtë në vështirësive që i kemi, papunësia, edhe thonë qështja e pensionistëve, qështje tjera të shumë të rëndës, si që është korupcioni, si që është krimi organizuar e të tjera, ne kemi bërë një përparim jashtëzakonisht të madh, mund ta planojmë, por kemi edhe shumë gjëra të cilat duhet përmirësuar. Posa aty në që janë normale, por shumë janë këto të cilat megjithatë nuk është vesh të ndodhin brenda këtyre 5 vjetëve. Mendojnë ato çështje të cilat janë negative. Megjithatë unë ndeshoj popullit shqiptar të Kosovës dhe bashkëtarëve gëzuar 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, të cilën e kemi prit për shumë vite, dhe mendoj dhe dëshiroj që vitin tjetër të presin me shumë më pak probleme se sa që kemi këtë vit. Ditë e diel, 17 shkurt i vitit 2008, ishte kur Kosova shpallet shteti pavarur dhe demokratik. Në përmjet kësoj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Tango ne dashunin.